Është e madhe kërkesa për të fotografuar me të. Dashuria e banorëve të Reçakut për amerikanin William Walker lidhet me rolin e tij të para 19 viteve, kur këtu u krye masakër në civilet nga forcat sërbe. E konsiderojnë aq të afërt sa ish ambasadorin e OSBE-s duan ta shohin edhe me simbole kombëtare. E vetë ai që për çdo 15 janar vjen për nderimin në memorialin e të rënve në këtë fshat të shtimës, ku i është ndërtuar edhe një shtatore, po thotë se do të marrë rrugë për këtu sa të ketë shëndet. I feel the same way as I do. Çdo vit ndjehem njëjt me këtë datë. Gjithmonë bie borë dhe ka numër shumë të madh të njerëzve që vinë në nderim të Reçakut. Tanë jam njëri vjetër, por ky vend ka domethënie të madhe për mua. Prandaj, unë duhet të jem këtu çdo vit. Por këtë vit Walker është i shqetësuar për situatën politike të Kosovës. The divisions, ndarjet, budallëqet politike janë dëshpruese. Ky fshat ka sakrifikuar shumë që ta bëj Kosovën shtetë të ri, dhe unë nuk besoj që gjërat po shkojnë siç duhet. E një farë nervozizmi e shfaqi me qëndrimin e tij edhe gjatë Akademisë për Kujtimore në nder të Reçakut, të organizuar nën patronatin e presidentit Hashim Thaçi. Kritiku shfaqet dhe kur doli në foltore, duke u nisur nga fjalimet e Niko Qirit. Nuk e di në çfarë kuptimi e përmendën presidenti Rambujen dhe Veseli Naton, por them që masakra e Reçakut është më domethënse sakrifica, vrasja këtyre banorëve. Që të sigurohet që i pari i vendit nuk do të harroj asnjëherë Reçakun, i dhuroi lulën që e pranoi nga një vajzë e vogël, familjare e njërit prej 44 viktimave. Me lejen tuaj, këtë lule do të ja përcjell presidentit të Republikës, që ta ruaj në një libër në zyrën e tij dhe që ta kujtojnë gjithmonë se sa e vlefshme është Kosova për kosovarët. Dhe të mos harroni kurrë se çfarë ky fshat do të thotë për ditët e sotme, lirinë dhe pavarësinë në të cilën jetoni dhe e shijoni. Walker tha se ndjehet mirë që krerët vendas viteve të fundit kanë filluar të vinë në Reçak për homazhe, por u shprej dëshpëruar për mos pjesëmarrje të përfaqësuesve ndërkombëtar në këtë përvjetor.